Besimtarët ortodoks kanë kujtuar të gjithë shenjtorët të cilët në përpjekjen e tyre lavdëruan Perëndin. Numri i tyre është shumë i madh, por nuk është vetëm kjo. Ata jetën dhe përpjekjen e tyre për shenjtërim shpeshherë zhvilluan duke qenë larg vëmendjes së botës. Ata janë dëshmi e qartë se shpirti i shenjtë jo vetëm zbriti mbi apostujt dhe qenien njerëzore, por ka fuqi të tillë sa që mund të ndryshojë qenien njerëzore. Gjithë shenjtorët janë dëshmitarë se kur shpirti i shenjtë gjen përgjigje në vullnetshme të njerëzve, ai shenjtëron njerëzit dhe i shndërron në gjendje përpara se qenia njerëzore të binte në mëkat. Kjo është një festë që zanafillën e ka nga shekujt e parë të krishterimit, por që fillimisht ishte një festë për të kujtuar martirët, të cilët dhanë jetën për besimin. Ndërsa nga shekulli i 10 ajo konsiderohet festa e të gjithë shejtorve, ku kujtohen jo vetëm dëshmorët e kishës të cilët u martirizuan me tortura dhe me gjak, por të gjithë shejtorët të cilët me gjakun, fjalën, jetën dhe dëshminë e tyre shprehën besimin. Ata treguan se shpirti i shenjtë dhe njeriu jo vetëm bashkohen, por kur bashkohen njeriu plotësohet, pastrohet dhe sigurisht bëhet i aftë të kuptojë botën, veten e tij dhe gjithçka që e rrethon. Kjo jep fund është një përmbushje, një përpjekje që filloi 19 javë më parë. 19 javë më parë kisha kujtoi fariseun dhe ta grambledhsin, ku kryqëzimi, vdekja, ngjallja e Jezu Krishtit, zbritja e shpirtit të shenjtë janë momentet më të rëndësishme. Gjithashtu kjo festë na tregon se të gjithë shenjtorët, pavarësisht vendit, kohës, të njohur apo të panjohur, shpalosën dhe u martirizuan për të njëjtin Krisht, birin e Perëndis, krijuesin dhe personin e Trinisë së Shenjtë. Në të kremtojnë gjithë shenjtorët, meshkuj dhe femra, të pasur apo të varfër, të arsimuar apo jo, të moralshëm apo të pamoralshëm, para se të njihnin Krishtin. Ndërkohë besimtarët e krishterë katolikë kremtojnë sot festën e korpit dhe gjakut të Krishtit. Unë gjilli kësaj dite vë në duke çasin sublim të kremtimit e Eukaristis nga Jezu Krishti, çasin që e përjetojmë gjithë një në mesh, sa erë lartojnë drejt qielit hostja e vera, të cilat shëndërojnë në korpin dhe gjakun e Krishtit. Në unë gjillë thuet, ndërsa po hanin darkë, Jezus i mori bukën, e beko yjin, e theu, u adha e tha, merni, ky është trupi im. Pastaj mori gotën, u falënderua e u dha. Të gjithë pinë prej saj, u tha, ky është gjaku im, gjaku i beselidhjes që derdhet për të gjithë. Fjala e parë që thot Jezusi është merrni, është urdhër, por edhe deklarat dashurie. Është sikur Jezusi të na thoshte, unë dua të jem në duart, në gojën, në brendësinë tënde ashtu si buka. Pikërisht nga ajo bukë dhe verë që shndërrohet në korpin dhe në gjakun e Krishtit, besimtarët katolik kuptojnë se Jezusi nuk erdhi mbi tokë vetëm për të shlyer mëkatet tona, por me një plan më të madh, më të fuqishëm. Ai erdhi për të sjellë qiellin në tokë, Zotin tek njeriu, jetën e amshuar në jetën tonë të kufizuar. Në korpin e tij Jezusi na jep krejt historinë e vet, se sa na donte, si derdhe lot, si gëzoi, na jep gjithçka. Korpi dhe gjaku i Krishtit janë në altarin e Eukaristisë, por edhe në altarin e të afërmit, të varfrit, të voglit, të huajt, të sëmurit, të plakut, të vetmuarit. Besimtarët katolik besojnë se vetëm kështu mund të bëhemi atë që marrim korpi Krishtit.